Se duke pas parasysh shëndrimet që kanë pasur deri më tani, gjasë kanë qenë dhaja që fondet që janë të parapara nga Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor, ti lënë jashtë Kosovën dhe Serbinë për shkak të këtyre problemeve. Dhe në bazë asaj që kemi arritur të kuptojnë deri më tani të paktën, edhe pranimi i ftesës nga ana e Zotit Kurti, duke e ditur parimisht se nuk e ka ndërmend që ndryshoj qëndrim për shumë çka, më shumë është pranuar pra ftesa që të shkojnë në këtë takim në mënyrë që të përfitojë edhe Kosova nga këto fondet të Bashkimit Evropian, por po ashtu duke besuar shumë që me pjesëmarrjen në këtë takim, atëherë edhe masat e vendosura nga Bashkimi Evropian kohë më parë do të mund të largohen, nëse nëse jo në tërsi atëherë pjesërisht mund të largohen, çka do t'i hapte rrugë pak a shumë edhe mundësis pra që edhe Kosova të përfitojnë nga fondet e paraparat e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë sa i përket konkretisht procesit dialogut, gjasat që të ketë rezultate janë të vogla, për mos thënë nuk ekzistojnë fare, sepse pak a shumë edhe nga ato çfarë ka thënë Zoti Vučić, por edhe duke pas parasysh se ky takim po ndodh pak a shumë në 10 mujorshin e asaj çfarë ka ndodhur në Banjsk në 24 shtator, normalisht që do të jetë një nga temat që do diskutohet dhe domosdoshmërisht që kjo nuk i konvenon as pak Zotit Vučić, duke pas parasysh se është akuzuar vazhdimisht nga institucionet e Kosovës, po dhe nga liderët e Kosovës se ka qenë mbrapa grupit armatosur. Në anën tjetër pastaj kemi kërkesat e vazhdueshme të Serbisë që deri diku janë mbështetur edhe nga Bashkimi Evropian që ecë tutje me çështjen e themelimit të asociacionit dhe po them dërgimin e draft statutit në gjykatën kushtetuese, por që edhe në këtë drejtim pala kosovare nuk është se ka bërë ndonjë hap të caktuar. Edhe mundësinë që të bëhet pjesë e bashkimit e Këshillit të Evropës dhe normalisht e gjithë kjo ka bërë që po them pritjet në Kosovë nga ky takim të jenë minimale apo mos të ketë fare. Pra më shumë shihet një vallë takimi sa për syje faqe, sa për të thënë se në një farë forme palët, por edhe Bashkimi Evropian po vazhdon të tentoj që të gjejë një rrugë zgjidhje për të i kaluar problemet që ka Kosova me Serbinë, por po ashtu ka pas edhe ide që gjithë kjo është një valloj përpjekje e fundit, po them, që Zoti Borrell dhe i dërguari special për Ballkanin dhe për dialogun Miroslav Lajçak pak a shumë ta përfundojnë punën e tyre apo mandatin e tyre me ndonjë sukses sa do të vogël të mundshëm, por që prapo them gjasat janë goxha të vogla që ndodh diçka e tillë. Kosovë vreth 9 muaj pa takime. Në takimin e fundit, kryeministri i Kosovës ka deklaruar se nuk do të ketë më kontakt bashkëbisedim me Aleksandar Vučić nëse autorët e Banjskës nuk do të vijen përpara përgjegjësisë. Ditën e sotme, Ilir, po, kërkoj falje, por nuk jam duke dëgju momentalisht. Nuk më dëgjon. Dakor, mirë, do të presim vetëm disa momente sa regjia të na ndihmojë edhe ta bëjë të mundur këtë komunikim.